Rilindja bën me taksat e shqiptarëve, veçanërisht duke thelluar borxhi publik, jo për të rritur mirëqenien e pensionistëve dhe të gjithë qytetarëve, po për të vijuar pagesat për PPP-t që janë në hetime dhe gjithë koncesionet korruptive. Pra për të vjedhur me inceneratorët që ekzistojnë, me rrugët disa herë më të shtrenta se në Bashkimin Evropian dhe vendet e rajonit dhe me tenderat e pafund sekret. Ndaj, edhe në 7 tetor do të protestohet edhe për pensionistët, për braktisjen kriminale dhe për dignitetin e tyre të nëpërkëmbur nga kjo qeveri. Ndjenja e protestës dhe pakënaqësia akumuluar prej kohësh të çdo shqiptar që ndjen peshën e rëndë të përjashtimit social, të korrupsionit qeveritar, pasigurinë e pronës, të ligjit, të punës, të shëndetit dhe të trajtimit mjekësor, pasigurinë e çmimeve stratosferike dhe kostos tepër të lartë jetesës, pasigurinë e të qëndruarit në vendin e tij. Jam i bindur se kjo do të shpërthej fuqimisht në Tiranë në 7 tetor. I ftojmë të gjithë qytetarë të ngrihen në këmbë trimërisht për të ndëshkuar pa mëshirë narkoshtetin. Dihet qëllimi i Edi Ramës është të mos ketë opozitë në Shqipëri ose të jetë tërësisht fake e telekomanduar prej tij dhe pa asnjë diskutim që burgosja politike e deputetit nderuar zotit Saljani, që ka qenë në krye të denoncimeve të forta kundër këtij narkoregjimi dhe kësaj narko qeverie, jo vetëm që nuk do të ndërpresë këto denoncime, por do të rrisë mëtej zemëratën jo vetëm të deputetëve, por të gjithë qytetarëve dhe opozitarëve.